Muslimane TV için prezenton. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Musa aleyhisselam. İşte urdurun Allah ile artësuar që të dilte natën dhe jo ditën. E keni parë si shpejnë kjo venosh me hikë natën jo ditën. Pra që ti t'hikësh pa vonëre, pa marrë vesh kus shfare. Dhe kur hikë natën, askush nuk e marrë vesh. Dhe kjo ishte e gjitha që ti të përgatitesh, ose misja, Musa aleyhisselam të përgatite, ose të ti bëndë të gjitha kushtet që mos të diktohej dhe mos të ndiqej, ose të bëndë atë largësi mes Izraelitve dhe faraonit sa më të largët. Pra, sa më shumë të vënohej faraoni në ndjekje të Izraelitve, aq më mirë ishte për këta, sepse po ta kishin afër i kapte. Dhe ikja natën ju dha kohë këtyre që të hiqshin shumë larg, në mënyrë që faraoni mos të arrinte dot, sepse ishin shumë. Vazhdojnë rrugën dhe drejtimi i tyre ishte drejt lindjes, duke shkuar drejt vendit të bekuar, si thonë, tokës premtuar që ishte Jeruzalemi i atëhershëm. Hecin bashkarisht, natën edhe ditën. Gjithë natën kanë hecë, po kanë hecë edhe ditën. Nuk kanë pushu po thysë fare, nuk ishte kohë me pushu. Edhe pse mi kanë një pjesë e njerëzi ishin vjetër ashtu, ato i hipnin, vjetërit i hipnin si për kafshës. Ose si për kafshët udhëtimit, dikush kal, dikush deve, dikush ndonjë për shumë bual ose gomar, pa kërëncika. Pra, ata që s'kishin mundësi të hecin, hipnin edhe bonin me radhë. Qëllimi ishte të largoheshin sa më shpejt të jetë mundur që mos t'i kapte faraoni. Mbërritën për para një vendi që nuk hecin më dot. Mbërritën para bregu detit. Dhe shkuan pikrisht aty ku Musa aleyhisselam ishte diktuar prej Allahut që të shkonte. Pra Allah i lartësuar kishte urdhëruar Musain që të shkonte tek bregu i detit në një vend të caktuar. Dhe aty shkoi Musa aleyhisselam, aty ku Allah i lartësuar kishte caktuar. I thotë Izraelitëve, ndaloni këtu, pushoni pak, se jemi në pritje të urdhrit të Allahut. Ndërkohë që nga ana tjetër në Egjipt çfarë kishte ndodhur? Faraoni, se ta gjithë natën duke ecë, ecën dhe ditën, faraoni ishte zgjum qes, kishte pa me fjallë që s'kishte më Izraelit, të urdhëroi ushtrin me të shpejt u bon gati dhe u nisën në gjurmët e tyre me vrap, me të katra, si që t'i kapte sa më shpejt. Në rregull, kishin bërritur Izraelitët, o benë Israelitët, tashmë në bregun e detit kuq, ka qenë deti i kuq, pra deti që do të kalonin këta. Po prisnin. Musa aleyhisselam sillej rreth e përqark njerëzve, edhe i qetësonte e pyesnin, thoshte jemi pritet urdhit të Allahut. Ndërkohë që njerëzit ishin duke pritur, u pa nga larg një shtëllung tymi, që gjithnjë më shumë bëhej më e madhe. Kur çat shohin një fjalë, ai shtëllung tymi ishte shtëllunga e tymit, pra një tym i madh, tymna e madhe, që bëhej pikërisht nga kuajt e faraonit. E kjo kuajt hecin me të shpejt, ose keni parasysh në rrugë fshati kur ecën me makinë shpejt, që si ngrihet pluri, bëhet vini helaq. Po të ecësh avash nuk ngrihet plur. Sa më shpejt ecës, aq më shumë plur bëhet, apo jo? Dhe faraoni aq shpejt po ecte me kuajt se kishte ngritaj tymi i madh. Po nga që ishin larg nuk dukte shumë, sa më shumë u afroheshin, aq më shumë duke tymi i madh. Ata po thonë çash ai tym, s'po merrshin vesh. Edhe më duke u afru, duke u afru, imagjino me fjallë ata dhe në Israelit, të hikin gjyra aftyrës komplet. Faraoni! Faraoni me ushtrinë e vetë! E fillun njerëz do i kapi paniku të gjithë, që do bëjshin? Shkojshin dhe i thoshin Musajt, o Musa, që të bëjmë, si të ashu? Musa e lë i thoshte, presim urdhën Allahot. Presim momentin që Allah të ne hapi urdhër, si që do veprojmë? Ata, o Musa, që do veprojmë? Kemi detin për para! Musa aleyhisselam i thoshte, prisni, prisni se do vi urdhri Allahut. Faraoni po u afronte, u afru aq shumë, sa që të dy grupet, pra edhe ushtria, edhe faraoni me ushtrinë e vet, edhe izraelitët, arritën të shifshin njëri tjetrin. Pra,
u shif Michel ai da, ja, këta janë izraelitët, i dalojnë nga larg. Ata e dalojnë që ky është faraoni, pra u duk te fytyra e faraonit. Fillu njerëz që thanë, nazum tha, o Musa, që të bojmë? Për para kishin detin, më u fut në det do myqin, mrapa kishin faraonin, me ardhë me i ka faraoni, ata e dishin Michel, ose më mirë, nuk e kishin i den se çfarë do t'ju bonë të atyre, sepse kishin dalë paleje, faraoni duke i detyru me pun të ndryshme, duke i torturon të mënyrat më të qetë mundshme, duke mos bo gabime, po themi, po ta shi që kishin dalë paleje, pra kishin ishin hik, që do bojshin në këta, kur bishin dorën e faraonit, ma mirë, e menojshin Benu Israelet, që të hidheshin detet, të myqin se sa të bishin këtë durët e faraonit, se ashtë të urtura është njërzori ju bon të jatyre. Po, do thoni ju, po pëse si ikshin majtë aset djathas? Po sa do t'ikshin ishin male? Ishte gryka i veni aty. Kishte male këtej, deti për para, faraoni nga mrapa. Faraoni po vinte nga perëndimi, ta ishin drejtu, mi fjallë, ta ku përshkoshin, përshkoshin drejt lindjes, d'akord? Pra nga Egjipti, drejt lindjes, për tek toka e premtuar. Dhe aty ishte deti që ndante mes tyre dhe anës tjetër. I shkon Musa i thanë, o Musa, thanë, na kapën! Në ato momente, Musa i Islami cili donë të tjepte kurajo dhe popullit dhe tha, kella, inna ma i rabbi se ehdin, ta kur, me mu është Allahu, do të muzoja i mu. Do të mëzoj Allah mu, kishtë një bindje të sigur në Allah në e gjithësis. E din dhe se Allah ja kishtë e premtu, që do të shpëtoj nga faraoni, dhe e din dhe që Allah gjithmonë e manë premtimin, dhe në të gjithë historit e profetve që kemi patrë i tashit, në të gjitha momentet, Allah e ka matë premtimin që e ka dhonë. Madhe madhe ka rujtë dhe premtimin e robërve të mirë. A nuk e rujtë e manetin e Jusufit a.s. Se Jusufit nuk ja kërkoj Allah të manet që t'ja ndishtin trupin, ja kërkoj Izraelitve, ama Allah i soli rethanat e tila që Jusufit të dilte prej Egjiptit. Dhe Musa a.s. ishte i sigurt. Po këta nuk ishin sigur, sepse këta, Michel, nuk e kishin atë besimin e duhur në Allah në lartësuar. Pra ndaj këta u friksojshin, subhanallah. Në regull, Musa a.s. ishte, si thonë, ke pasysh kur ishte ke pisa përëndimore. Pra po shifte faraoni që po vinte. Qa bërë i shkoj, Michel, u fut mes popullit, dhe i sa shkoj ke bregu i detit. Pranat ju afruhet dhe Haruni, a.s. Pranat ju afruhet dhe i këshiltari egyptian, që i qëndrëshin pran, Musajt a.s. Si thonë, i qëndrëshin kraj forcë, se kishtë nevoj dhe Musa a.s. si thonë, për pak mbështetin ato momentet vështira. Ishte momente super të vështira për gjithë, po për mbi gjitha ishte moment super i vështirë për vetë Musajt a.s. Sepse Musajt a.s. ishte i cili kishtë marrë të gjithë barën e përgjegjësisë, të nëzirë të këta nga Egjipti, dhe të gjithë njërës i kërkëshin logëri për i krysht Musajt a.s. Dhe shiko besimtarët e mirë, se si ishtë qëndrin muslimanit besimtarët në këtë arë dhe profetit në kra. Haruni i qëndroj në kra. A i këshiltari i faraoni dikushën e egyptian që pranoj islamin, i qëndroj në kra. Aty ishte edhe një dialosh, i cili Jusha i biri nunit, edhe i qëndron të aty pranë Musajt. Qëndron të Musajt i cilën për para detit dhe shita të dalë dhe që për plasëshin. E dinte që diçka do të ndodhte. Allahu, jo më kote të qoj për krisht ke bregu i detit, diçka do të ndodhe për krisht në atë det. Dhe po prisen ato momente, urdhën Allahut. Po se panë shiko, i keni pashe ato filmat që është moment funin do të gjithë shka, e ka bo Allah pikrish këtë histori, që të vjeri, zgjida pikrish momentin e fund, ati e gutisu mi fja nuk po e majmë do të, nuk ka mundësi të ashi, u ka, për maroj, jo, zgjida Allah të vjen pikrish momentin më të fundit. Në regull, faraoni po vinde me të shpejt, ma të ftyren, ti të e gërsuar, s'kushin, ti ju vetëm sa, ti kap, qa do t'ju bëj? Musa e l-Islami cili qëndron të i qetë, duke pritë, dhe se Allah i lartësuar i thotë, o Musa, bjeri detit me shkopin tëndë. Bjeri detit me shkopin tëndë. Prit pak. Po pse jo me në gjëtë i pikrisht në atë shkopë? Prap shkopi. A i shkopi që e ka shëqyru Musa e l-Islami qysh në rini? Shkopin e kur ishte bari. Për 10 vite me radhe ka pas shkopin e vetë, apo jo? Më pas, ku shkuj takoj Allahun e lartësuar, e kishte shkopin e vete, ku shkuj ke faraoni,
Ishte shkopja i qenxorit se do nga situata që u bë mrekulli. Kur doli përpara magjistarëve, hodhi pikërisht shkopin. Tani shkopi do të marrë një tjetër detyrë. Në çdo moment ka pas detyra të veçanta. Pikërisht kishte momenti kur shkopi do të merrte urdhrin e Allahut që të bënte çarjen e madhe detit me shkop. Subhanallah. Mirë. Në rregull. Disa mësime e dobi dhe vartim shala ke historia tjetër. Janë me detaje shumë të bukura. Lehtësimi, dijeni se nuk vjen deri sa vështirësia të plotësoj ciklin e vetë. Allahu i ka dhënë vështirësisë, sprovave, sikleteve një cikl të caktuar. Nuk vjen lehtësimi deri sa të përfundoj cikli vështirësis. Ju jeni të vegjël pak po. Ata që mund të jenë dhe në gjëjnë, ndoshta e kuptojnë shumë mirë këtë gjë se sa shumë. Prandaj gjithmonë mi fjalë vjen lehtësimi në momentin që ti thu mi fjalë, rash se s'po e maj më dot. Allahu në ato momente ti ta dërgon. Se një thot, po jo, po unë s'maj më dot. Po vazhdon sikleti sprovat. Ti vazhdo ke mbake akoma mi fjalë, duroke edhe më shumë. S'po duroj më dot thu ti. Vazhdon sprova dhe shtohet edhe më shumë, ja që duron. Njeriu mendon se s'duron. Allahu e din më së miri se sa mban njeriu, sa duron njeriu. Dhe Allahu i lartësuar nuk e mundon njeriu për te mundësive të veta. Prandaj njeriu në sprova gjithmonë duhet bëj durim në maksimumin e mundshëm. Allahu e sjell lehtësimin, Allahu e sjell zgjidhjen në momentin ideal. Në momentin e duhur, se ti ishte për ne do e kërkëshim zhidhen qësh momentin e parë që na vje vështirësia. E du më zhidhen moment. Ama Allah i lehtësohesh ai cili e lehtëson sprovën atëherë kur duhet. Ama duhet durimi. Zemrat e Izraelitëve ishin të friksuara, sepse nuk ishin të lidhura si që duhet me Allahun e lartësuar. Ndërsa Musa a.s. ishte i qetë, sepse zemra e tij ishte e lidhur fort me Allahun, Zotin e gjithësisë, dhe ishte i palëkundur dhe i bindur se Allahu i lartësuar ka me adhon zgjidhjen. Në rregull, shkopi i Musaj tashmë ndroi detyrë, ndroi punë, po themi ne. Do të bënte një nga mrekullitë më të mëdha, mos më thon mrekullinë më të madhe që ka pasur ndonjëherë njerëzimi, ndarjen e detit në dysh. Në momentin më të vështirë që mund t'i ketë ndodhur ndonjëherë një profeti, ka ardhur mrekullia më e madhe. Pra, sa më e madhe të jetë vështirësia, aq më i madh bëhet dhe lehtësimi. Prandaj dhe mrekullia ka qenë aq e madhe, se ka qenë e sikletshëm për të gjithë. Dhe Allah e solli atë që ishte pamundur dhe pa imagjinueshme deri në atë kohë. Dhe vazhdon të jetë pa imagjinueshme edhe sot e kësaj dite. Kullu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum.